Përshëndetje sërisht. Kur ishim të vogla dhe lexonim prallat, filanizimi i dashurisë së djalit dhe vajzës që luftonin për historinë e tyre, mbylli dhe ata jetuan të lumtur për gjithmonë. Mirë po në realitet, nuk ndodh gjithmonë kështu. I konsideruar dikur si turpi i shoqërisë, divorci i vuri fashën e paragjykimit gruas dhe e gozhdoi atë me etiketimin "mbaroi jeta për ty tani. Kush do të të marrë me fëmijë?" Në programin Mama Single, do të fokusohemi tek jeta pas divorcit të grave në Shqipëri, tek sfidat e një mamaje beqare, vështirësit, përballjet me realitetin e përditshëm, paragjykimet dhe emancipimi i mentalitetit, zhvillimi i pasioneve dhe mbi të gjitha, tek të drejtat e tyre njerëzore për të qenë të pavarura dhe të lumtura. Nga ky program do të merrni dy fish për qafime, forcë, krenari dhe pa dyshim dy fish dashuri, sepse është Mama Single. Jeni gati? Shihemi më njëherë pas siglës. Dhe nuk do të jem vetëm në këtë rrugëtim, bashkë me mua në studio do të jenë edhe dy personazhe të mirënjohur, të cilët jo rallë herë kanë folur në suport të kauzës në mbrojtjet të drejtave dhe lirive të gruas. Si për të dhënë edhe bekimin e tij për këtë hapësirë të re në diell, por edhe për të qenë edhe një përfaqësues, një zë mashkullor me opinionet e tij në lidhje me historitë që ne do trajtojmë sot, kam kënaqësinë t'ju prezantoj me producentin e programit të diell në Top Channel, Ed Manushi. Urimin e vina. Bashkë me Edin do të kemi edhe një mikesh shumë të mirë tonën, po e nis kështu prezantimin për të. Gjithashtu gazetare dhe autore e disa prej programeve më të suksesshëm në Shqipëri, specialiste komunikimi dhe PR, Zefina Hasani. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ato produksionet për cilat fone janë bërë pikërisht këtu në këtë studio dhe unë jam gjithmonë rehat kur jam këtu. Faleminderit për ftesën. Po edhe një flakadane e të drejtave të gocave dhe grave, sepse Zefina shumë e angazhuar në socialin, kështu që është në vendin e dur për një format si ky që ti ke dëgjuar. Prandaj është dhe një kënaqësi e veçantë që ka pranuar ftesën për të qenë sot dhe për ta nisur bashkë këtë rrugtim të gjatë me Mama Single. Si e prit ftesën? Pa diskutim, me shumë kënaqësi, sepse sa herë do të flitet për vajzat, për gratë, për iniciativat e tyre, për forcën e tyre, për guximin e tyre, un jam gjithmonë aty, në mos në studio televizive, në të shkruar, pra që unë kam si profesionin tim të parë gazetare medias së shkruar, dhe në çdo mendim që do më kërkohet, nuk mund t'i thuash asnjëherë jo një ftese për të dhënë një mendim, një mbështetje për këto vajza dhe gra pa diskutim. Dhe për më tepër në ditët e sotme, me lajmet tragjike që dëgjojmë ditë pas dite, mendoj se ishte shumë e rëndësishme që ta nisnim pikërisht sot Mama Single për dhënë mesazhet e duhura në mënyrën më të drejtë për drejtë të mundshme për gjithë publikun që na ndjek, edhe për dhënë edhe një hapësirë për çdo që dëshiron dhe kërkon sado pak ndihmë, ne do të jemi këtu për të suportuar të gjithë. Megjithatë flasim për mama të cilat rrisin të vetme fëmijët e tyre. Sa e vështirë mund të jetë Manush me mentalitetin shqiptar të jesh një mama single? Në fakt ne idenë e projektit që ti ke menduar prekosh e kishim që të fillonte në mars. Ngjarja tragjike e javës kaluar na shtyu që ta nisnim më shpejt. Unë do doja t'i kthesha vetëm një sekond traditës shqiptare, asaj tradite të thellë dhe të lashtë të respektimit të figurës gruas në të gjithë aspektet dhe gjithë dimensionet. Është respektuar gruaja maksimalisht kohën e komunizmit, është respektuar me Kur'an, është respektuar në të gjithë aspektet e asaj që është kulturë dhe etnografia jonë. Gruaja ka qenë shumë e rëndësishme. Kështu që gjithse si këto, kur ne dëgjojmë, të terrorizojmë. Të rrisësh një fëmijë në Shqipëri nga një mamë single, apo dy, apo tre, nuk e di, është me të vërtetë një mision i vështirë. U mendoj që ato janë heroina, e diskutoj shpesh në shtëpi edhe me bashortën time, se ajo është pedagoge ke shkenca sociale, dhe arrim gjithmonë në këtë konkluzion. Por sot shoqëria është më mend e hapur, kështu që është një pjesë e shoqërisë, një pjesë e realitetit tonë dhe s'ka pse mos të jenë njësoj si gjithë tjerët. Dhe skepsa këtë vështirësi. Dhe fakti që ato pranojnë të vinë të bëhen personazhe televiziv, pra që s'është as pak e lehtë të vish të tregosh historinë tënde këtu, pavarësisht arsyeve që kanë ndodhur, pse ato kanë mbetur të vetme në këtë betejë.
është pa diskutim për t'i duar trokitur fort, sepse janë heroina jo vetëm në misionin që ndërmarin për t'i rritur fëmijët të vetme, por marrin dhe misionin për të përcjellë mesazhe tek të gjitha ato vajza dhe gra që ndoshta nuk guxojnë të ndahen kur kanë probleme në marrëdhëniet në çift, sidomos në rastet e dhunës. Dhe ajo çfarë ne përmendëm, pra ajo historia tragjike e vrasjeve në seri të grave që ishte një tmerr që të ndodhi sërish në këtë kohë ku jetojmë, do të thotë që gratë edhe nuk guxojnë pra të marrin frenat e jetës së tyre dhe të vinë këtu dhe të flasin, po bëjnë një punë edhe më heroike sepse do përcjellin shumë mesazhe dhe do ndikojnë te shumë vajza dhe gra të tjera, jo vetëm në Tiranë, por edhe në zonat më të thella të Shqipërisë dhe mesazhet atje duhet shkojnë më fort. Ne këtu jemi, do të them, patjetër një mbështetje e madhe. Vetë Top Channel është një mbështetje. Por gjithë hallet që mund të kenë këto, por do doni të ishim edhe pak në aspekt televiziv, të një pak tek sfida, tek disa gjëra që janë të lezeshme. Unë një këshill do thoja që kush e ndjen që ka qef dhe i pëlqen pak televizioni, le të vi këtu, se jo vetëm për zgjidhur ndonjë hall në përditshmërinë e tyre, apo ndonjë nevojë, po edhe për ta shijuar në fund të eksperiencës. Është pak e gjitha bashkë. Për të shijuar një eksperiencë ndryshe në atë të mbështetjes dhe do ta mbyllim të pjesën e trajtimit si kaos të madhe. Unë jam e lumtur që këtë lloj ndihmese e do ta jap edhe nëpërmjet mesazheve që do përcjellim nëpërmjet një nisme shumë të madhe që Vodafone në Shqipëri, Fondacioni Vodafone Albania ka ndërmarrë, ka prej një viti a më shumë, nëpërmjet fushatës Bright Sky, që po ju vjen në ndihmë këtyre grave dhe vajzave, dhe tashmë ka nisur një lloj këshillimi në të gjitha zonat e Shqipërisë për t'i thirrur vajzat, për t'i bërë me dije që kanë gjithmonë një mbështetje, kanë gjithmonë një përkraje, siç është dhe ky program që po nisën në atë linjën që sapo e the dhe ti që le të vinë ta shijojnë televizionin. Mos këtoj që era si kështu se si shpëton gjë në rrimës. Ajo di. Ma keni bërë dhe mua një surprizë sot. Surprizat janë gjithmonë mirëpritura dhe të mos harojmë këtu do të kemi sigurisht momente emocionale sa i takon historive që mund të jenë disi edhe dramatike, normalisht ku bëhet fjalë për ndarje dhe për një tjetër që shkon në vetmi më pas në rritjen e fëmijëve, por sigurisht do të kemi edhe momente shumë të bukura, surpriza shumë të këndshme për të gjitha mamat pjesëmarrëse në këtë program. Ndaj, pa humbur kohë, le t'i njohim ato edhe më nga afër. Super mamat tona, e nisim me Rediola Liçaj. Ndjekim klipin. Përshëndetje, unë jam Rediola Liçaj, jam 29 vjeç, jetoj në Tiranë, kam studiuar Akademinë e Arteve në Tiranë. Ka qenë një nga ëndrat e mia të jem në fushën e artit që në vogëli. Përpus kësaj, një nga ëndrat e mia ka qenë të kem një familje të madhe, një familje e krijuar nga mua dhe e krijuar hap pas hapi, gur mbi gur deri në fundin e asaj që në fund quhet familje e lumtur. Unë kur dashuroj, nuk di të dashuroj pak. O dashuroj shumë ose nuk dashuroj fare, nuk ka rrugë të mesme. Rediola është edhe mamaja e parë që bëhet pjesë e programit Mama Single. Rediola, mirë se erdhe. Si e pret këtë rrugë tim tëndin? Besoj që do jetë një eksperiencë e bukur, por një suni imi që dua që ta them fort që në fillim është që pse jo të bëhemi zë, dhe ndoshta fjala jonë mund të jetë qelësi për një situatë aty jashtë, mata në ekranit. Unuroj edhe të shior sa më shumë prezencën të ndë në Mama Single, do të njemi me maman e dytë, ajo quhet e Lorenza Buzdra, ndjekim klipin. Quhem Lorenza Buzdra, vi nga Korça, jam 33 vjeç dhe kam dy fëmijë, një djalë dhe një vajzë. Ëndra ime ka qenë si çdo vajzë të krijoj një familje të lumtur. Jetë princeshe nuk kam menduar, po një jetë normale, ku të kisha pranë njeriu në zemrës, fëmijët e mi, të jetoj atë jetën për ditëshmërinë time, bashkë me ta, të gëzosha çdo momentin. Dua të kem një punë time, definitive, dhe të kem një shtëpi që të jetoj bashkë me fëmijët, sepse unë aktualisht jetoj me prindrit dhe me vllajnë. Femrat që janë situatën time, duan të, do më thonë, e din që duhet t'jenë shumë të forta, të mos mendojnë për asgjë nga ato që kanë kaluar, por thjesht shojnë para, të mbajnë pranë vetes fëmijët e tyre dhe çdo gjë do jetë shumë mirë.
Lorenca, mirë se erdhën në Mama Single. Mirë se u gjej. Jam kurioze të di cili ka qenë personi që të ka mbështetur më shumë kur i ke thënë që do të jesh pjesë e programit. Fëmijët e mi kanë qenë mbështetësit më të mëdhenj tim dhe familja ime pa përjashtim, të gjithë. Shpresoj të kalosh një eksperiencë bukur gjithashtu. Shumë faleminderit. Ne do të jemi me maman e radhës, ajo është Fat Bardha Peposhi. Unë jam Fat Bardha Peposhi, jam 25 vjeç. Jam lindur në Kukës dhe rritur në Tiranë. Kam ardhur për t'ju thënë femrave që jetojnë në një martesë që nuk ndjen të lumtura, që edhe vetë mund t'ja dalin dhe mund të jetojnë jetën e tyre siç duan ata. E kemi nisur me një mesazh shumë të bukur nga Fat Bardha që në klipin e saj prezantues dhe jam e bindur që do ta përçosh më tej mesazhin, do ta përforcosh edhe më shumë me historinë që ne do të ndjekim pikërisht ditën e sotme. Të uroj mirëseardhjen. Faleminderit. Mamaja radhës është Elona Jola. Ndjekim klipin. Quhem Elona Jola. Jam 38 vjeçe. Jam mami nën e dy vajzave të vogla. Mianës dhe Keltonës. Për disa vite jetojmë jashtë. Aktualisht po provojmë të nisim një jetë të re në Tiranë. Unë kam qenë një fëmijë shumë i shkathët, me një botë shumë të madhe. Jam marrë me muzikë. Kam qenë pjesë e qendrës kulturore të fëmijëve në Tiranë. Jam një petroninëse. Mbas mbarimit të studimeve në gjimnaz, unë isha për në Itali si studente dhe pastaj bëra një transferim dege duke shkuar në qytetin e Parmës, aty nisa studimet për trashëgimi artistike dhe spektakël. Objektivi im për momentin është të kem një strez, një shtëpi me to. Të vogël, po të ngrohtë. Një vajzë artikuluar, artiste, por mbi të gjitha një grua shumë e fortë. Përshëndetje Elona, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Me emocionet si e sot? Shumë mirë. E qetë? Po. Nuk përbën sfidë për ty studio televizive, besoj. Shpresojmë, edhe unë i sfidoj. Më vjen mirë për këtë, uroj gjithashtu të shiosh edhe ti eksperiencën tënde në Mama Single. Ne do të prezentohemi me maman e pestë për sot. Ajo është Aninsa Musta. Unë jam Aninsa Musta, jam 29 vjeç dhe unë mund të jem shumë gjëra në jetë, mund të jem një vajzë në karrierë, jam vajza një familje të mrekullueshme, por mendoj që ajo që zë peshën më të rëndësishme në jetën time është fakti që jam nëna e një djali 6 vjeç. Për shumë vitesh kam pas atë ëndrrën time të jem pjesë e televizionit, kam qenë një vajzë që pëlqeja shumë televizionin gjithmonë kur e shikoja, por në momentin që mora vesh që në Top Channel do të startonte një program i quajtur Mama Single, mendova që është fiks formati i duhur që më përshtatet mua. Dhe mendoj që është një format ku mund t'jap mesazhe të forta për gjithë mënyrën se si unë kam ndërtuar jetën time, se si kam marrë vendimet e jetës time duke hedhur poshtë çdo lloj gjykimi, çdo lloj mentaliteti në vendin ku jetoj. Dhe mendoj që mund të jem një shembull force për shumë vajza që janë në situatën time. Aninsa, mirë se erdhe. Je entuziaste për pjesëmarrjen në Mama Single? Po, jam shumë entuziaste dhe duke nisur që nga fakti që këtë rubrikë moderon ti në Vina, edhe që është edhe prania Manushit këtu, ju keni nisur shumë rubrika të vogla në fillim në Edil, që pastaj kanë pas sukses shumë të madh dhe pastaj edhe Mama Single të njëjtin fat, sepse mendoj që mund të shndërrohet në një dritare ku mund të përcjellim shumë mesazhe për vajza që janë në të njëjtën situatë si ne. Një falënderim shumë i madh i të gjithë produksionit shkon veçanërisht për ju të pesta që jeni të parat që nisni rrugë timin në Mama Single. Audicionet tona do të vazhdojnë, do të mbeten të hapura për gjatë gjithë kozjatjes së programit. Ndaj mos nguroni të aplikoni dhe të bëheni pjesë e jona. Faleminderit shumë vajza. Si ju duken mama tona? Janë kaq të bukura një herë. Edhe i shoh që disa prej tyre kanë emocion dhe është krejt normale, por i shoh që e kanë syrin pish, dhe kjo është shumë e rëndësishme, pra e din mirë për çfarë kanë ardhur dhe e din shumë mirë për gjithë vendimet që kanë marrë në jetë dhe
që marrin në çdo ditë të jetës së tyre, kështu që besoj do kemi plot për të dëgjuar prej tyre. Manushi, në më kote kemi prezent sot, pasi unë e them me plot bindjen që është një nga ta persona që ndryshe nga që mund të kenë ngacmuar herë pas here, realisht je shumë suportues ndaj vajzave, sidomos ne që jemi pjesë të programeve të tua. Kemi marrë hapësirë pafund, kemi marrë besimin tënd dhe jemi rritur pa diskutim vit pas viti. Të falenderoj për këtë mundësi dhe do doja të të ngacmoja prapë në lidhje me gocat tona. Kush të duket që mund ta kemi pjesë të ndonjë formule tjetër në të ardhmen? Anisa tregon një vetësiguri shumë televizive. Por, se cila prej gocave mund të ketë një gjë të veçantë për na dhënë një ide, për të bërë ndonjë gjë të lezetshme edhe në televizion. Kështu që kuj di. Mbetet për tu parë. I kemi vajza shumë të talentuara, por vetëse shumë të guximshme dhe do të ndalemi sot veçanërisht në historinë e njërës prej tyre. Në këtë moment do doja që prindrit të largonin fëmijët e tyre nga ekrani, për shkak se historia që do trajtojmë është disi delikate. Do të prekim një histori e cila pa diskutim do të na emocionoj të gjithve, por veçanërisht do të prekim disa plak të shoqërisë tonë. Do të jetë pikërisht historia e Fat Bardhës. Ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio. Nuk është se kam pasur mundësi të kem shumë ëndra. U detyrova të leja shkollën që 16 vjeç dhe u prezentova me DK që mendoja se do ishte ardhmja ime. Edhe mendoja se do ishte për gjithmonë një diçka që do zgjasë gjithmonë. Por gjë që nuk ndodhi. Thoja më mirë të iki unë nga kjo botë dhe të jetoj njerëzit e tjerë qetë. Që mos t'i bëhem barras familjes. Kur më thanë për herë të parë që do të takosh dikë, unë isha ma t'i denjë jo, jam e re, që më duhet, s'kam pse. Pastaj vendosa që të takohesha me atë person. Isha shumë, nuk e di, isha kundra më sa. Tek ne është ajo ideja që vajzat të martohen të reja, të krijojnë familje, janë mati denjë që vajzat të shkollohen, të krijojnë një të ardhmet për veten e vetë. Janë mati denjë që vajza si të arrin një moshë, të martohet marri burrin edhe është në rregull. Nuk kam qenë fëmijë që tentoja të merja gjëra kështu, isha çat më thon tjerë të bëja. Edhe nuk është se kam ngulja shumë që vazhdoja një gjë. Kam qenë shumë e mbyllur si njëri. Kam qenë në një vend ku vajza duhet bënte çfarë thot familja. Shkoj bashkë me babin tim atje, edhe futem në një lokal aty edhe ishte duke pritur. Edhe sa jam futur në lokal, kam thënë me veten time, inshallah nuk është ky. Sepse nuk më ngjiti që në fillim. Dalë nga takimi, i them babi që jo, nuk bën. Babi thot, ti e din, vetë vendos. Pastaj, gjërat rrjedhën këshu, jo po janë familje mirë, jo po këshu njerëz të mirë ashtu. Ndërhyn edhe ca familjarë të tjerë, edhe vendosa që të pranojnë. Atë moment që kam thënë po, kam thënë, të bëhet që të bëhet me mua, jeta ime unë mbyll këtu edhe. Vazhdova pastaj të jetoja një histori. Pas fejesës kishim debate, mos marveshje, nuk përputheshim me njëri tjetri, nuk kuptoheshim. Unë kisha gjëra tjera, ishte me atë mentalitetin e vjetër që ishte fanatik, nuk donte që unë të mbaja telefon, nuk donte që unë nuk dilja edhe të familja ime pasi u martova, shkoja një herë në 3 muaj, nuk është se kisha që të shkoja shpesh. Kishim gjërat nga më të ndryshme. Pas 6 muajsh, nuk është se bëra dasëm, apo në i gjëtë tjilë. Në fakt, në atë kohë, ndoja që të kishim një dasëm, të vishë edhe një fustan të barë, si gjithë shoqet e mija, por gjë që nuk ndodhi. Zgjohesha në mëngjes në orën 6, po të kalon të ora 6, do kishim debate, bënim punë shtëpia, ato gjëra që ishin, që i takonin nuses të bënte, shërbim vjerit dhe vjerës, të punoja në bache, këto, asi që më shumë. Unë jetoja me bashortin, mamin, babin, edhe vllai bashortit me familjen e vetë. Nuk është se vetëm dhuna fizike, ndikon edhe dhuna psikologjike, më ofendonte në mënyrat nga më të ndryshme. Ti zbën, ti e kështu, ti e ashtu. Ndihesha njëri pa vlerë. Ndihesha sikur jetoja kot, sikur merja frymë kot.
Thoja, jeta ime s'ka kuptim, pse t'jetoj, thoja. Ishte momenti më i vështirë një jetën time, dhe, thoja. Sepse unë nuk doja që t'kisha fëmija që herët, mërzita shumë. Dhe jam penduar për atë që kam bërë, se nuk doja që ta mbaja fëmijën, doja që ta hiqja. Dersa piva edhe ilaqe, që ta bëj abortoja fëmijën. Por, falenderoj Zotin që nuk i ndodhi asgjë. Edhe vazhdova kështu me shtazanin, isha e re, isha 16 vjeç e gjysë. Akoma si kisha mbushur 17. Ka qenë momente më i bukur. Kur lindi djali, më dukë si kur jeta ime do ndryshonte aty. Do merë të këthes tjetër. Por, e vetëmja gjë e bukur që kam nga ajo është vetëm fëmijët. Djali rritej, ne vazhdonim po e njëta gjë. Zënka, debate. Pastaj fillova dhe punë, të punoja në një fasoneri. Aty fillova të dalë, të shkoja në punë, të dilja të paktën, ta kaloja gjysmën e ditës në punë, mos të ishe e mbyllur. Pastaj ngela shtatza me djalin e dytë. Dhe në muaj të 8 e lash punën, se nuk mund vazhdoja më. Aty vetëm shtoheshin problemet, hallet, zënkat prap, nuk është se kishte ndonjë ndryshim. Ka pas raste që edhe më godiste kur ishin fëmijët prezent. Fëmijët janë të vegjël edhe kanë pak ato traumat e vogla që kanë përjetuar në ato momente. Thoja më mirë t'i kjo nga kjo botë dhe t'jeto njerëzit e tjerë qetë. Që mos t'i bëhem barras familjes. Unë tentova që t'largohesh nga shpia dhe ai më fut në dhomë dhe më godet. Më mbyll derën, më mba derën mbyllur me qelës që mos dalë. Edhe atë natë nuk dola, po t'nesme në gjesë vendosa që t'largohesh dhe sa u zgjova ika. Kam ikur 3 herë, jam këthyër. Me idenë se do ndryshonte sjellje, do ishte çdo gjë ndryshe. Familja më mbështeti, ata më thanë mund të vish te shtëpia, nuk ke pse të bësh asgjë tjetër. Edhe unë mora fëmijën dhe u largova. Në fakt fëmijët e kanë kuptuar vetë. Unë ju kam thënë që nuk do jetoj më aty, do e takoni sa herë doni, kështu, po nuk është se e kuptojnë tamam atë pjesën që jemi ndarë. Sot jam shumë e lumtur. Kam marrë jetën time në dorë vetë. Vendos vetë për çdo gjë që do dua për të ardhmen. Punoj. Dhe jetoj me familjen. Me mamin, babin, vllajin dhe dy fëmijët e mi. Ndrej me të kem një profesion caktuar. Të bëj një kurs për një diçka që mund ta kem punë në të ardhme, vetë punësin. Që t'ju krijoj fëmijëve një mundësi më të mirë jetese. Ishim me Fat Bardhën në rrëfimin e parë në Mama Single. Në një rrëfim prekës, por për të i gjithë dhimbjes, Fat Bardhës nuk i mungon të busjeshja. Si janë emocionet e tua tani? Tani jam shumë emocionuar. Nuk di nga t'ja nisë. Nëse hymë konkretisht në historinë e Fat Bardhës, në moshën 16 vjeçare, nuk ishte ende gati për fëmi, ka tentuar që ta abortoj, më pas nga trysnia psikologjike, vështirësit me menaxhimin e situatës, ka tentuar deri në vetvrasje. Kështu që mosha sjell problematikat të tjera dhe prandaj e trajtojmë në këtë moment. Unë jam shumë e ndjeshme ndaj këtyre historive, duke qenë që kam shkelur vetë në atë rrugicë, dhe për aq kohë sa ajo është e ulur këtu në të njëjtën karrige me ne, ja ka dalë fuqishëm edhe kjo gjë e rëndësishme. E mbështesim. Në momentin që ti ke patur një presion kaq të madh, ke patur dikë pranë, si ka qenë raporti yt me familjarët e ish bashkëshortit tënd? Nuk është se kishim ndonjë raport shumë të mirë, në fakt gjithmonë me debate, ata ndërhynin për çdo gjë të mundshme.
edhe ato ndikonin pak në pjesën e debateve që na krijoheshin. Ka qenë një moment kur kam qenë stazan, edhe patëm shkuar atje në fshat, ku ato jeton, shkonin verës, dhe kishin mbjell patate dhe më thonin mua që dilja të punoja, dhe ndërkohë që unë nuk lëvizja dot nga këmbët, se isha edhe re edhe shtatzan, edhe më thonin që ti bën sherr, nuk është se të dhem gjë, thjesht bën sherr që mos dalësh të punosh te toka. Po në momentin që erdhi një djalë, ke patur suportin e tyre? Në fillim rinin kështu për fëmijët, për djalin e vet, po për mua asnjëherë nuk kanë pas atë dashurinë që më thonë që as në momentin që djalis murej të vinë në ndihmë, kishte ndonjë lloj ndihme nga ta? Jo, vetëm kur kam ngulja shumë që ta çonim në spital për shembull, që ishte në gjendje shumë të rëndë dhe duhet ta çonim patjetër, kalon kishte temperaturë 3 ditë, s'ka gjë se i kalon thonin. Jepi shërup, jepi këtë, edhe nuk është se kam ngulin, nuk ishin njerëz që ti merrnin fëmijët, ti çonin, ti vizitonin. Vetëm kur kam ngulja shumë atëherë. Edhe pse ti dëshiroje që të shkoje ta vizitoje djalin prapë të ndalone? Po. Unë nuk është se kisha mundësi si shkoja, se isha e mbyllur, nuk kisha drejt dilja. Cili ka qenë momenti që ti vendose përfundimisht që duhet largohesh nga aeroport? Na ke zbuluar edhe në historinë tënde që ke tentuar 3 herë dhe sërisht je rikthyer tek ai. Po. Ka filluar që në mars të vitit 2020. Ishte periudha që kisha njerëz të smur në familjen time, kisha nënën, edhe doja të shkoja ta shikoja dhe këto nuk më linin, këm gullin që jo, mos shkoja, se kishin frikë se unë si të shkoja nuk do kthehesha më. Edhe kishin debatet forta nga më të ndryshme, për gjërat më të vogla, që një gjë më e vogël, edhe në ato momente unë isha mbushur aq shumë, sa nuk po mbaja dot më. Isha, nuk duroja dot më asgjë, asnjë fjalë më të vogël. Edhe vendosën që të më çojnë te prindrit e mi, shkoj aty unë, edhe i marrën telefon dhe i them që unë nuk kthehem më atje. A i pas taj këm gull, mbli dhe njerëzit, e debatojnë, e diskutojnë, hajde se do ndryshojmë, do bëhet mirë, këshu, edhe unë me iden që për hatër të fëmive ja dhash dy mundësi, i ka dy herë u ktheva. Ja dhash dy mundësi për hatër të fëmive që qikoja ndryshimin. Por gjërat sa vinin vetëm vështirësoheshin më shumë, më duke sikur më merrej fryma, nuk kisha jetë më aty, e kisha kështu të mbyllur që nuk mund të vazhdoja më. Derisa një ditë që vendosa të marr fëmijët dhe të largohem. Ke zbuluar edhe një episod dhune që fëmijët kanë qenë prezente. Ishte kjo. Kishim një debat shumë të fortë. Edhe në ato momente ai vjen në dhomë dhe më shtyn, më përplas për krevati dhe ishte djali i madh aty, i cili e shtynte, i thoshte mos. Ndërkohë, pas asaj që ndodhi, unë isha aq e mërzitur, aq e mbushur sa nuk duroja më dhe tentova që të bëja edhe vetvrasje. Mora ilaçe, i piva, edhe nuk ushtriva. Nuk të erdhi askush në ndihmë në këtë moment? Jo, po në ato momente që unë isha si gjysëm në gjumë edhe aty e dëgjoja që a i thoshte ta qëmë në spital dhe a i thoshte jo se do e pysim policia se qëfar ke. Edhe do hape gjëja më shumë. Edhe kam ndenjur 2 ditë në gjëndje gjumi, pa ndjenja fare. S'kam ditë asi gjë se ku jam. Kur jam zgjuar, në ato momente atë ditë, i lash edhe fëmijët, nuk i mora, si ishte moment që merë disa po zgjova edhe nuk isha mirë, më mërëshin mend akoma nga i lashë që kisha pirë, edhe vendosa që të largohem. Dalë në rrugë, më delë në rrugë me makinë edhe më thotë hajde se të qojon. I thejmë jo, do shkoj vetë. Edhe më hypë në makinë, gjatë rrugës për tek prindrit e mi më mbam për dore se kishte frikë se mos hapja derën e makinës. Edhe më qënë të familja ime dhe aty më sjell edhe fëmijët. Pastaj aty ka që momenti fundi që është mbyllur si gjë. Do doja të pyesja dy vajzat, e Lorencën dhe Olën, që isha shumë të prekura. Jam vërtet e prekur, megjithëse historia ime është ndryshe, prapë këto i përjetojmë si tonat. Sa kemi dhe ne momente, ndoshta pak më të vogla se këto, por që kemi përjetuar dhe i ndjejmë. Më e dinshme është kur mendojnë që fëmija ka parë një skenë të tillë dhe
sado që edhe nuk e shprehin, jam e sigurt që e mbajnë për brenda dhe e akumulojnë. Dhe në syrin ton, duke menduar që fëmia ka parë një skenë të tillë, nuk ka gjë më të dhimbshme. Në momentin që e kthyer më pas në Tiranë, e ke patur suportin e prindërve? Po. Ata më kanë mbështetur për çdo gjë. Kanë qenë që të pro që të ndasha. Madje unë nuk flisja në telefon dhe babi thoshte që me këtë do shihesh vetëm në gjykatë tani e tutje, nuk ke më. Pastaj gjithmonë kam pasur mbështetjen e familjes. Po ti e ke pasur mbështetjen dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe bën shumë mirë që e tekson. Po. Dhe unë e shoh që ti e ke pasur që në kryet të kësaj historie. Me kë ke folur për herë të parë kur ti fillove kuptove që ky njeri nuk të konsideron, nuk të sheh, të keq trajton. E kishe folur vazhdimisht me nënën, me babain, me dikë tjetër të afërt, me një shoqe. E kishe folur që në fillim kur ti e ndjeve që diçka, jo diçka, por e gjitha nuk po funksiononte në marrëdhënien tënde. Në fakt, unë nuk është se doja të mërzisja prindrit, mamin edhe babin. E ke mbajtur brenda vetes gjithmonë. Por vllajt i kam pas treguar dhe vllajt gjithmonë ka qenë që hajde, lëje. Pra mbështetës. Më ka mbështetur gjithmonë. Më ka thënë që nëse nuk do lëre. Unë isha më aty dem se isha edhe re dhe kisha frikë nga mentaliteti, thoja, po çfarë do thonë njerëzit? Pra do mërzitet babi, pra, do mërzitet duke... mami. Ishte ajo gjithmonë ishte ajo ideja, mendimi që mos mërziten prindrit. Dhe kjo ndjehej dhe te rrëfimi jot që ti dhe në klip që thoshe më mirë të iki unë dhe të shpëtojnë gjithë të tjerët. Pra ti gjithkohon ke menduar për të tjerët, dhe sakrifikuar. Sepse ndjehet që ti do fort ata, por ti duhet duash veten tënde zemra. Ti duhet të duash pikë së pari veten tënde, sepse duke dashur veten tënde, do duash më shumë dhe fëmijët e tu, pra ata fëmijë kanë nevojë për ty. E ke pasur këtë moment dhe bravo të qoftë që e ke kaluar, se ndonjëherë njeriu nuk e gjen dot atë forcën, pra duhet shkosh ndonjëherë deri në pikën e fundit siç ti shkove për të kuptuar se sa e rëndësishme është jeta. Dhe falenderoj Zotin për fëmijët dhe duhet unë tani e shoh që ti je tjetër vajzë, nuk je më, është tjetër vajzë. Ajo e di çfarë është tani? Është ajo është ajo që na jep kurajo ne. Po, po, dhe nëpërmjet kur them ne gjithë shqiptarëve, do të them ke një histori shumë të bukur. Ne në Mamat Single jemi duke ecur në një shteg, po flas në aspekt televiziv, të pashkelur dhe nga ne më parë. Mm-hmm. I Devina që ka pasur iden, po dhe ne të gjithë nuk e dinim drejt gjës që po shkon. Në këtë punë të parë, mund t'ja lejoj vetes dhe të them që po ecim në një shteg që do ketë të papritura. Po, jeni ju që na jepni ne kuraj. Jemi bashkë duke mbështetur njëri tjetrin dhe kam idenë që nuk e di, unë nuk kam pak gocë më kurajoze se rasti jotë. Dhe t'jesh e sigur që Zoti do t'a bëjë mbarë në gjithë aspektet, se i ketë gjithë gjërat dhe ke një të shprehur në Shqipë që i ketë të mrekullueshme. Dhe mbi të gjitha, unë kam qef Shqipe. Ne do t'jemi një faktor shumë i rëndësishëm, gata një tutje edhe në historinë e Fatbardhës, një vajzë që ka gjetur kurajën edhe të flasë hapur për historinë e saj, por edhe të shprej një dëshirë për të patur ndoshta një mundësi për të ndryshuar kjo jetën e saj. Mama Single, një herë e mirë. Kjo pra ta mbyllim me optimizëm që kemi një surprizë shumë të bukur për Fatbardhën sot. Dhe do ta zbulojmë këtë surprizë me një partnerë tonë shumë të dashur, me një businesswoman, make-up artist, Suela Cango, e më presi! Eja, Suela! Një nga dëshirat më të mëdha të Fatbardhës ka qënë për të patur një mundësi për të siguruar vetes një profesion të mirë fillt. Mirë se erdhe, Suela! Faleminderit që u bërë pjesë e Mama Single. Faleminderit juve për ftesën. Në fakt doja të thoja dy fjalë, përgëzoj shumë emisionin, për këtë nisëm kaq të madhe dhe kaq të fortë. Dhe për në një bot maskilise si kjo e jone, që të tashmë të të redim, ju e falenderoj që më bëri mua pjesë të një ndimese kaq të vogël për një kaos kaq të madh. Unë mund t'ja dalë dhe ne mund t'ja dalëm. Unë do isha shumë e lumtur nëse do kishe dëshirë të ishe pjesë e kurseve të mia. Po, e ka dëshirë, e ka shprehur që ka dëshirë. E ka shprehur si dëshirë dhe me një perspektivë për të për të qenë dhe pjesë e stafit tim, pse jo, do isha shumë e lumtur. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë Suela, ne të bukurova akoma më shumë.
Suela qëndron bashkë me ne, pasi jemi pikërisht në përfundim të kësaj puntate të parë. Mund të kërkoj një nderun? Mua mos o merë më këtu. Nuk të lëshoj më ne. Shumë të rënda këto gjëra për më për zotë. Spërvalon zemra. Kushe kjo goca Vodafonit, kjo është e mësuar. Unë jam e lespotit njerë në ratë parë. Dëgjo, sigurisht janë histori që të përlotin, të mërzisin, por duke me nduar qëllimin pse ato janë këtu. Ka pra një dritë në fund të tunelit. Ka një dritë në fund të tunelit. Dhe pa tjetër që kuraja e tyre duhet në japi dhe ne shumë kuraja se ne ankohemi për gjërat të përdiqme të vogla. Që për para këtëre historive duke në hitë gjërat. Dhe to janë pas qyra që nga të regojnë që ej, ka vajza dhe grasi këto që ka një betej të përdiqme dhe nuk e kam fare të letë, kështu që bravo ju qoftë. Suela ka qenë e para që nga ka dhënë suportin e saj për të bërë sa më të lumtur Fatbardhën, sa do pak në jetën e saj, me këtë nisëm që kemi marë me Mama Single. Më të largohë Fatbardhën. Absolutisht jo, Fatbardha është tashmë pjesë e jona, pjesë e grupit të Mama Single, dhe do të qëndrojme në deri në fund të rukëtimit tonë, ky është vetëm hapi ynë i parë. Mirë presim këdo që dëshiron të bëhet pjesë e programe, duke na dhënë suportin e tyre, partnerët tanë, gjithashtu për të bërë pjesë e programit edhe të historive të Mama Single. Ne do të mbetemi me audicione të hapura, si kurse theksova dhe në fillim, ju mirë presim të gjithave ju që doni të jeni këtu me ne në studio. Vazi, ju falenderoj shumë. E vëjmë një dorë të rritje për Nevinën. Falenderit shumë. Falenderit shumë dhe Fatbardha që ndave me ne këtë histori të parë. Ne do të ritakojmë javën e ardhshme me të tjera histori. Qëndroni me ne. Gratë janë të çmuara si kristalet, busjesha i rrezaton aqsa shkëlqimi i tyre. Këtë 7-8 mars, gratë e rëndësishme të jetës tënde për këdheli me kristale Swarovski. Pa që nevoja të dalësh nga rehatia e shtëpis. Platforma online By Best Shop ka menduar për ju. Shikoni koleksionet magjike të kristaleve nga rehatia e divanit ku jeni ullur. Zgjidhni çfarë ju pëlqen syri e ju do zemra dhe porositeni online. Porosia ju vjen drejt në derën e shtëpis. Bijou Swarovski të ngjyrave dhe modeleve të shumë llojshme, ideale për t'i falur buzëqeshe çdo gruaja në ditë festash. Mund t'i paguani me kartë krediti debiti në By Best Shop ose në dorëzim. Përveç magjisë së bijuve, cila grua nuk ëndërron për koleksion elegante enësh në kuzhinë. Ëndrat tuaja i plotëson Villeroy & Bo. Me materialet më cilësore dhe shumë vite sukses mbi supe si një nga brendet me cilësinë më të lartë. Kombinimet më të bukura të Villeroy & Bo për tryezën e kuzhinën i gjeni po ashtu në By Best Shop. Një koleksion elegant pjatash, një set gotash për të festuar gëzimet, apo një vazë veçantë për të shtuar shtëpisë hjeshin. Çfarë do t'i dhurosh grave të jetës tënde këtë 7-8 mars? Hapi tani celularin tënd dhe kliko në buybest.shop. Idetë për dhurata nuk kanë fund. Na vizitoni në dyqane Swarovski në Metropol, Villeroy & Bo në Metropol, Swarovski në Teg, si dhe në web buybest.shop. Thank you.